jemi të obliguar të mendojmë mirë për Zotin, jo vetëm në Ramazan, se në Ramazan jemi mësuar të dëgjojmë se Zoti fal shumë, Zoti mëshiron shumë, dyert e xhenetit janë hap, dyert e xhehenemit janë mbyll. Një Zot që fal gjitha gjunafet, mjafton që të agjërosh etj etj. Kjo nuk është vetëm në Ramazan. Ne këtë duhet ta mendojmë për Zotin, Allahun, Zotin e gjithësisë, edhe pas Ramazanit. Ai Zot që falte në Ramazan, e zonte me adit për gjunahet tona, është po i njëjti Zot edhe pas Ramazanit. Fal dhe zonte me adit për gjunahet tona. Ai Zot që neve na deshti aq shumë në Ramazan dhe na e mundsoi që të jemi gjallë dhe ta bëjmë Ramazan ata që kanë pas mundësi ta bëjnë, është i njëjti Zot që na don shumë edhe pas Ramazanit. Ai Zot i cili na ka mëshiruar në Ramazan është i njëjti Zot edhe pas Ramazanit. Mos mendojmë keq për Zotin ton dhe themi dëgjoj në Ramazan ai amniston, fal, mëshiron dhe don. Dhe mas Ramazanit kthehet në atë Zotin e ashpër të dhunshëm, i cili di vetëm të fusi njërës në gjehenem dhe të dënoj. Kjo është të mendosh keq për Allahun, Zotin gjithësis. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. O enë rahmeti, se bëkat, mëshira ime ka kapluar gjithë shka. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, Allahu xhele xhelalu mbi arsh ka lënë një libër, dhe në atë libër shkruajtur vetëm një fjali. Inna rahmeti sabaqat ghadabi. Mëshira ime është më madhështore se sa dënimi dhe hidhërimi im. Këtë bësh me një Zot i cili vazhdon të falë dhe të mëshirojë dhe vazhdon t'u japi njerëzve xhenetin duke bërë ata normalisht shkakun dhe sebebin. Është një Zot i cili vazhdon të falë dhe t'i çlirojë dhe ti që regjistroj emrat e njerëzve nga zjarri i xhehenemit, edhe pse Ramazani është mbyllë.